nëse e jëmëra me një provim, tu i mirë mjes. Okay. Nëse jëmëra në dy provima, mirë mjes ty edhe babes. Po. U thot u kry. Duket butja i kish Barcoleta dhe në telefon. Po, baba me që njipi jam betimi në pares mi shërë. Pa problemi zutë, ka, i lezovi a dyre. Këmë i mojë që kërman? Po, është Ramazana, po? Po, është Ramazana. Mi të regoj një Barcelit bashkë për Ramazan, se vetë jam Ramazan. Nisë në tre shokë, me kuaj, me dalë në bjeshkë. Edhe më rinë gjysë rrugës, e shojë një kruë dhe nalën me pioj. Një një pishokëve, o lodhë shumë ma shumë se këta tjertë, edhe zbretë edhe merë Samarin, në dini në shta qka është Samarin. Qivë në pagarit për sipër. Edhe ullet me pioj edhe qëtë Samarin në shpinë. Kjo për vete? Po, kjo a qëtë vetin në shpinë. Ata shok të ashtë nalën, të prek njën i tjetër të qka ka bënë mëre? A din, a jes, po pinoj aj. Ata, qka ki mëre që aje të bo? Ka thonë, pa din mëre që Ramazan me të pati kusht të pioj? Ka thonë, jo, e kom qitë Samarin se zoti kujton që është kali. E bugër pa. Qërë ka më vlimi? Thotë, burri grus. Gru, ha, që e ki prekt? Shet. Se një shka bobi, ka marrë sa mjeshtre i nëzemësës. A një shka lidhje që ka marrë një, a s'ki parë mi pagua, që me bëta litë heke se i ki ne aty si petkat në nëzemje, heke i pjatyt. Së ka të tëmë ato. Për mi radiadora, bregu. Unë një të shkurt, pak për treja. Unë e kom shpin në qender qytetit që ashtë jamave, të ashtë aty edhe për fatë mirë, për fatë keqë, sa shishat të sa, s'pa kalëzëjsh O, 3 a vinë, a? Kalzove. Banarë, valla. E tjo. Si që vajgje që kemi pas. Edhe, tash dy shoqe të folë njëna me tjetërën, po ato vishë unë e kom shkryma ndej, po realitetë dhe kjo, se Barcoleta, si majnë manë thërtë. Për i tëj, nuk se ngarkoj trunin, njëna qetërës. Thotë, se ka studente në Gjakovë, është fakulteti Femija Gani, plus konvikti studentave, dhe me thonë, vinë edhe jashtë Gjakovë, të panojnë atë. Thot, a bon e kemi sot rezultatin e provimeve. Aja thot, edhe, a përshkon me mi marë notat ti për mu, se, thot, se hajde ti me mu, thot, jo se ndje baba, jëmë të prit baba, edhe, se jo i Gjakovë, së është armi pa qiken. Edhe thot, vish për taloni për osi, kemi pas shumë provime, nëse jëmëra me një provim, tu i mirë mjes. Nëse jëmëra në dy provima, mirë mjes ty edhe babes. Po. U thot u kry, aja shkan kja hin me baben me pikafe, tu pikafe, tu po muhabet aty, edhe trinë besajji. Babaj dhe thot, kush thot, u aja shoqja jeme. Ash nuk i thot për rezultat, ta këqyr njerë kure qel, thot falja ty, babes, familjes, edhe krejt faretifi. Që si i kemi studentat, mas e përbohën deputet, lidhje pa lidhje. Na murën në qafive.